Përshëndetje miqtë të Living Room, nga unë Shef Deti. Sot në Melia Resort, ne kemi zgjedhur t'ju prezantojmë dy pjata, një mish dhe një pesh. Kemi pjatën me salmon të tymosur edhe gjoksin e rosës. Do të nisim me njerën nga puna, ne kemi para përgatitur në përpara produktet, duke qenë se jemi në sezonin veror dhe fluksi është goxha i madh. Atëherë do nisim pa unë përkohë përgatitjen e pjatës. Kemi zgjedhur një pjatë druri, cilën kemi mbushur me kadaif të pjekur. Bëjmë prezantimin. Ky është një salmon i tymosur, i cili është i mbushur me Philadelphia dhe arra të pjekura dhe mente. Shtojmë pak nga mbushja e salmonit. Në pas do të vëmë filizat në gjuhën e kuzhinës ose lulet e dekorit, se cilat shërbejnë edhe si pjesë dekorative, por që normalisht janë edhe të ngrënshme. Janë organike. Tu kemi krem limoni, cili ka në brëndësi edhe pak avokado, cili jep edhe freski i pjatës. Pjesë e salmonit mund konsumohet si që është, të pjesën e mbushur brënda me Philadelphia, me arra, vajnë e ullirit, ose mund edhe të konsumohet bashkë me lëngu e limonit. Këtu dhe të shtojmë edhe pak avjar të zi, dhe avjar të kuq, cilët me pjesën e salmonit, me pjesën e karpaçut, me peshkun, me gjitha, shkon mjaft mirë. Pjata është e përfunduar. Pasi kemi përfunduar prezantimin e pjatës së peshkut, cilët ishte karpaçut salmonit tymosur, tani do të bëjmë direkt prezantimin e gjoksit të rosës. Si fillim do bëjmë një dekor në pjatë me krem panxhari. Tu kemi pure patate të ëmbël. Do vendosim gjoksin e rosës, cilin e kemi pjekur më përpara me pak gjalpë dhe tunës. Shtojmë purën e lulelakës. Shtojmë karotat, baby karot, të cilët janë të gatuar në avull. Kemi pastërvecin, shërbejnë në tepër si pjesë dekorative. Do shtojmë edhe pak domate konfi, cilët janë të gatuar në furë me zjarë të avashtë. Do shtojmë pak pudër ulliri. Dhe në fund do shtojmë boronicën në reduksion vere. Pjata është e përfunduar. Miqtë të Living Room, nga unë Shef Deti dhe nga Melia Resort, ju urojmë pushime të mbarë.